Portajez. Por mbrojtja e të akuzuarve nuk po pajtohet me këtë vendim të gjykatës. Hajim Illaku, avokati njërit prej të dënuarve, tregoi edhe arsyet pse po e kundërshtojnë këtë vendim. Shumë keqardhje, thamë, t'hipen 10 vjetë përkatësisht, t'akuzuarit parë 12 vjetë për një vepër penale, për një 5 minutë sepse kanë kontaktu me advajz, dhe shumica për i tyre asë nuk është vërtetua dhe ekspertiza interdisciplinare se ka pas penetrim seksual me advajz. Plus divergjenca tjera, kontradiktat e të iskajshme, ku njeri thuhet se prej orës 10, tjetëri prej orës 11.